Përshëndetje të ndëruar shikues, mirë se po ju gjejmë, kudo që jeni duke u shoquar me RTK, ja ku po nisim edhe një javë në kuadër të pasdites në RTK. Uroj që të keni kaluar një weekend të këndshëm, edhe për ty ashtu Edi, shpresoj të keni. Faleminderit. Weekend solid. Përshëndetje të dashur shikues, ashtu siç e tha edhe Mediana, po nisim edhe një javë tjetër të pasdites këtu në Radio Televizion në Kosovës, si çdo ditë tjetër të punës, edhe këtë javë do mundohemi të sjellim mysafir që janë në interes të juajen, po njëkohësisht edhe të mësojmë pak edhe të argëtohemi pak njëkohësisht që të kemi gjithçka në kuadër të pasdites. E hëna është një ditë pak sa e vështirë, le të themi, për ta marrë veten ashtu pasi që edhe metabolizmi edhe trupi pushon pak sa edhe shpejt po shkon weekendi. Shkon shumë shpejt edhe kur vjen e hëna, duket sikur se pritojmë pak më shumë se sa zakonisht me dalën punë, po janë ato kafe që na ndihmojnë, apo jo Edi? Patjetër, patjetër. Që pedin ku po ta qes, a fillon. Po, pedi, e mësu tash, po krej problemi është që krej kolegt tash po më thojnë, bëna ka një kafe, bëna ka një kafe. Po tash, tash valen më s'ma nga. Unë po vazhdoj me detyrat e emisionit, Edi, po i kalzoj temat të cilat do t'i kemi sot në kuadër të pasdites. Për ditën e sotme do të jemi Dea Gjemajlin, koordinatore Prishtina International Vocal Festival, që ka nisur dhe do të ketë edhe disa ditë punime, kështu që në lidhje me atë se si po shkojmë puna në këtë festival, cili është qëllimi i tij dhe gjithçka tjetër do të kemi mundësi të flasim bashkë me Dean, e cila do të jetë mysafire në pjesën e parë. Ndërkaq në pjesën e dytë do të kemi një gjyshe e cila është DJ, një DJ e cila punon dhe vepron në Suedi, por që këtë pasionin për muzikën nuk është se ka pasur mundësi me janë ndalu as vite që po shkojnë dhe as statusi i gjyshës. Shqy që besoj se do tjetë një bisedë shumë interesante me Merita Slovinja Dragusha, e cila ka qenë është në Prishtinë për një pushim dhe ne e kemi zënë dhe kemi ftuar që tjetë sot në studion tonë për të na treguar më shumë rreth sa eksperiencës e saj si DJ në Suedi dhe jo vetëm. A të pengova me që tuj? Pak po, pak, se isha vetëm të apodinës. E mirë. Kërkoj falje. Do t'i sjellim ngjarjet kulturore, si zakonisht të dashur shikues. Po fillojmë kështu me në kuadër të edicionit të 5 të festivalit Pre-Folk Kelt Fest, sonte në program, nga ora 20 në qendrën Bogdani Polis, mbahet koncerti i ansamblit The Swingless, një grup vokalit që vjen nga Mbretëria e Bashkuar. Pra është ajo që do ta kemi edhe bisedën pjesën e parë siç e tham, edhe do të thojmë më shumë detaje për mbrëmjen e sotme, por gjithashtu edhe për planet e tjera gjatë ditëve në sa ka mbetur të festivalit. Ndërkaq në Galerinë Kombëtare të Kosovës është e hapur ekspozita Një Arkiv në Nën Qati me informator mbi Galerinë Kombëtare të Kosovës kuruar nga Hana Halilaj. Mirë, se nuk e lexova mirë Pri Vokal Fest, që do ta kemi edhe më pastaj, edhe do flasim më shumë për festivalin që përmendëm, pra ka shumë grupe nga Mbretëria Bashkuar, po edhe grupe të tjera që do ta marrim vesh pak më vonë për rreth krejt këtij organizimi. Në Galerinë e Ministrisë së Kulturës është hapur ekspozita Vizatime në Letër e artistes Nurhan Çehaja, kuruar nga Majlinda Hoxha. Ndërkaq që në Galerinë 17 është e hapur ekspozita Për Tej, Archive in Transition, me pjesëmarrës Shkëlzer Maliqi, Maksut Vezgishi, Mehmet Beluli dhe Ilir Bajri, kuruar nga Blerta Hoqja dhe Vitore Isufi Shukrio. Në Fakultetin e Arteve të Universitetit Prishtinës, Instituti i Artit Bashkor në Sofia ka hapur ekspozitën Triumph of Empathy. Ndërkaq në Muzeun Etnologjik të Prishtinës është hapur ekspozita Pietro Marubi, një fotograf në Shqiprinë Osmane nga Muzeu Marubi në kuadër të Manifesta 14. Në Muzeun Kombëtar të Kosovës është hapur ekspozita thesare të Muzeut Historik Kombëtar. Në po të njëjtin vend, është gjithashtu e hapur edhe ekspozita Baz, në të cilën janë prezantuar artefakte dhe koleksione të objekteve të trashëgëmisë dhe historisë të vendit tonë. Mbloj ujë vazhdo dhe këtë tjetërën, da mën. Edhe gjithashtu, në Bibliotekën Hifzi Sulejmani është e hapur ekspozita Na ishte një herë që kur mos qoft nga Fondi për të Drejtën Humanitare, kuruan nga Blerta Hoqia, cila sjell rrëfimet për fëmijët e vrarë dhe të zhdukur si pasojë luftës në Kosovë. Qysh në hyrje, janë emrat të secilit prej 1024 fëmijëve të vrarë dhe 109 fëmijëve të zhdukur gjatë viteve 1989-2000.
Edi. Svi që i kafe, si të që tjetë. A në këtë pjesën këtu? Qa të edi. Se desha që s'kime mujtë me i gjithë. Nuk ka. Bëllë për më ndonë a kështu me talent, po s'pa ma dërë. Gati. Vishë edhe mi mësu vendë. Vishë duhet e me kërku. Po, sigurisht. Duhet e me kërku. Diri sa Edi në i bënë kafet, po e vazhdoju në lidhën e programit, edhe me materialin që vjenë sot i përgaditur, po mundohemi që zhujatë cilim historikun e një këngë shqipe, një këngë që ka bërë historin edhe që dëgjohet edhe në ditët e sot. Me kësaj here, kemi vendosur që cilim historikun e këngës Qaj Kitara Ime. Kush nuk e din atë këngë, është një këngë shumë e mirë, një perlë, pa tjetër. Je king, i kisha e thonë, ja, gjimtejeci, po, është king. është king, a gjimtejeci, edhe është Teuta Muja, i kolega jone, cila ka realizuar këtë interviste dhe nësjel historikun e kësaj këngë, pra këngës Qaj Kitara Ime, që është një ndër këngëve të pra më të popularizuar, edhe më të famshme të viteve 70. Ndjekim materialin edhe kthehemi pas pak. Qaj kitarja ime, një këngë për dashuri, jo një këngë hareje, por një elegji, por një elegji. Shoj e zërin tëmë, ku do le tjeho, Shta diku lak, ajo të dëgjoj, ajo të dëgjoj. Kënga Qaj Kitarja Ime është krijuar në vitin 1979 dhe është incizuar në Radio Prishtinë, se i përket të drejtës autorale, dhe më tonë në krijimin e këngës, Tu të cekur se kompozimin e ka bërë kompozitori Aledin Gjini, tekstin e ka bërë Adnan Abroshi, dërsa solisti kësaj këngë e jamun Amitjesi. Dhe kënga, si është incizuar, ka pas me dërtetë sukses të madhë dhe është bërë hit, do shta besoj që edhe sot e kësaj dite është një hit. Ideja për krimin e kësaj këngë ka ardhë nga kompozitori dhe tekst shkrusi të cilët i përmenda më lartë. Ata e kanë kriju, dhe më thonë, brumin e këngës. Pas ta e më dhanë mu të interpretoj dhe të ekzekutoj në gitarë bashkë me grupin. Dhe shkum në Radio Prishtinë, i incizuam me gjithse pak kishim tremë, sepse ishte kënga e dytë, pas një lidhje të sime, ishte kënga e dytë që po hinë në studio. Po, me gjithate e këshim ushtuar, po të duaj një 2 muaj, vetëm këtë këngë. Edhe hymë në studio, në qizum, ka qenë gëzimi madhë për ne, edhe ka qenë një suksesi madhë. Mbi 20 vite, sigurisht ka qenë hit mbi 20 vite në radio, jo vetëm në Radio Prishtinë, po edhe në radio stacionet tjera të Kosovës, apo të Shkupit, Tiranës, Kuksit, Ulqinit, se edhe atje është dëgjuar kjo këngë. Dhe më tonë është, me dekada është hit. Ndër vite është kënduar edhe nga solistët të tjerë, Korona ka kënduar. Edhe një këngëtare së më kujtohet për momentin, Po, edhe këndot edhe nga në këngëtar tjerë, po kënga du të këndot, nga gjithë kush du më tonë këndon edhe kush e adhoram këndon. Kjo këngë më bënë krenar edhe sot si kësaj dite, tash njerëzit më njofin pak për televizionin, pak edhe intervistave dhe ku të paraqitem të tonë që e këngëtari që këndon këngën Qaj Kitara Ime, kjo më bënë krenar. Kam nostalgji për kohët e kaluara, për rinin një hershme, për muzikën, shoqërinë, kështu të gjitha i kujtoj me knaqësi.
kam besuar se do të bëhet një këngë, ashtu e thjesht, po kjo bukur shumë, do më thonë, arritin e publiku, e përveçoj mirë publiku dhe tash po thuaj të gjithë, edhe rinia e tanishme e dëgjojnë me ëndje, do më thonë, ka depërtuar edhe të rinia e sotshme, do më thonë, jeton kjo këngë me dekada, edhe besoj se edhe në të armen do të jetë hit. Jemi rikthyer në studio të dashur shikues, tashmë është koha ta prezantojmë safirën e parë për sot në studio. Ajo është Dea Gjemajli, siç e paralajmëruam, do të na flasë më shumë për edicionin e 5 të Prishtina International Vocal Festival dhe për planin që është për sonte dhe gjithashtu edhe për të ftuarit dhe po ashtu edhe për rëndësinë. Kështu që e presim Dea. Dea, përshëndetje, mirë se na erdhët, presim në studio. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Faleminderit që jemi ne. Dea, mirë se erdhe. Hajde, na lutem. Dea, si je? Mirë, faleminderit ju. Mirë. Tash edicioni 5, ndoshta pak punë e lodhje këto ditë, po çfarë po shkon? Përveç punëve, lodhjes, është edhe kënaqësi shumë e madhe. Pra kemi filluar edicionin e 5, sonte do të jetë nata e 3 e festivalit. Në këtë edicion i kemi parapa 5 net, për shkak që edhe kemi edhe 5 vjetorin e festivalit. Apo ka me shku që çdo vit u rrit edhe numri i ditëve? Po shpresojmë, patjetër që po, me shpresë që kanë më rrit edhe ma shumë. Po këtë vit, dhe më thonë, si një vit 5 vjeqarë, si të themi, kemi vendosë me 5 koncerte. Një gjithë jubileu, kështu po e themi. Ashtu kështu thonë. Kisha dashmë ditë pak për ata që ndoshta sot po e dëgjojnë edhe pse janë 5 edicione tashmë, por megjithatë për rëndësinë e këtij festivali, çka është qëllimi i këtij festivali? Qëllimi i Prishtina International Vocal Festival është dhe gjithmonë ka qenë, është fokusuar më shumë në muzikën vokale dhe pra, si të themi, është i vetmi festival në Kosovë që promovon artistë të muzikës vokale. Ja, kush më merë pjesë? I përmende artistët që besoj që i promovoni edhe artistri edhe më përgjësi edhe me përvoj, si është këtë struktura artistike brenda? Përveç se kemi, do më thonë, artist shqiptar, artist të rinj nga Kosova, nga Shqipëria, gjithmonë jemi mundu me sjellë mysafirë dhe nga, do më thonë, vendet ndërkombëtare, gjithashtu dhe botërore. Në këtë edicion, pra, po filloj me artist të rinj. Natën e dytë kemi pas emisionin, programin, do më thonë, për është quajtur skena e re, do më thonë, që ju kemi jap hapësirë artistëve të rinj. Ndërsa për natën e parë, do shta kësha fillu për natës të parë më mirë, në natën e parë kemi qenë me një hapje pak ma ndryshe se sa zakonisht, pra kemi pas panel diskutimi me kompozitorin e famshëm botresht Erik Eshebalc, i cili pra ka hapur festivalin ton, dhe më pas duke vazhduar me grupin Argjiro nga Shqipëria, të cilët kanë sjell muzik shumë të bukur shqipe, kënglabe. Sa mirë, po më intereson edhe se si ka qenë edhe pritja e audiencës atyre që kanë pas punësi me ardhë. Është diçka shumë interesante me kompozitorin pra që e ceka më herët, Erik Eshebalc. Ai ka kompozuar një vepër për shqiptarët, ku ka qenë në pushimin në Shqipëri dhe ka rastis në Shkodër. Dhe kanë dëgju disa melodi labe. Edhe aty është informu për kalan e Shkodrës, kështjelën e Rozafatit, dhe ka fillu me kompozu. Më thonë, ka bërë kompozim, ka bërë kompozim për shqiptarët, më thonë, për gruan e murosër. Mirë, sa e një knasën me publikum, përgjithësi, muzika klasike, me të vërtet, të regon një, po e themi, shtu një emancipim, dhe ka tradit, jo vetëm muzika klasike, për gjitha lojt e muzikës, shambu, ne në Kosovë kemi edhe folklore, pastaj, jo komerciale. Jo komerciale. Sa jeni knasën me publikum që kanë arë gjatë këtyre tri ditëve, pastaj interesimi të rinjve, ju jeni edhe profesoresh e fëmijëve, ndoshta është shtu pak, jo pak po shtu në umri, sa e di, po ndalë kështu nga familja gjithë që fëmijët vetëm sa po shkojnë më shumë, dikush me pianën, dikush me ndë një instrument tjetër. Po, është e vërtet, unë po
flas për këto 10 vite që kam përvoj punë në skenë, çdo herë është në publiku fillon me ardhë më shumë e më shumë. Më thonë, çdo herë është në zhvillim e si për ardhja publikut. Pa tjetër që neve si profesor, gjithmonë munduemi në zënësat tonë që ti shtymë për para, të përcjellin koncerte, se për ndryshë nëse nuk përcjell koncerte, atëherë nuk është që mund është me mësu diçka, sepse edhe koncertit mëson diçka. Që gjithmonë munduemi me imi shty për para dhe në zënësit me përcjell koncertet. Edhe vetë fakti që është edicioni 5 dhe po flasim që i kemi kalu, le themi 2 vjetë shumë të fështira me pandemin, me gjitha të kjo nuk e ka zbejat interesimin për të organizu edhe njëherë për një edicion të ri festivali. Po, në pandemi nuk jemi ndalë, më thonë kemi mbajt ka qenë edicioni online, që është mbajt, po, kemi pas artist në ndryshëm, por gjithmonë vetëm online pa publik. Po, këtë vitë ka qenë më e lehtë të më qasja dhe të artistët e huaj, edhe ftesa, edhe sa kanë qenë të familiarizuar edhe me vendin tonë edhe me atë, se çfarë për kërkohet? Me thonë të drejtën, ende nuk kemi arrit në atë pikën më në njohë të gjithë. Po, sigurisht. Si vend. Duhet ende ko. Por pas shumë përpjekjeve, pas shumë e-mailave, telefonatave, me thonë kemi arrit mi sjellë grupin The Swingle Singers nga Londra dhe kompozitorin Erik Eshevac nga Letonia. Mirë, po i përmend gjithë këta artistë, sa është vështirë mi bindë? Shambull një grup nga Londra, duke ti që ka dhe shpenzime dhe sa keni pas përkroje si festival, është edicioni 5, do shta sa po ka përkroje qëftë institucioneve, po qëftë edhe të tjerve? Institucione, dhe më thonë, kemi përkroje minimale, të themi, për me imbulu disa nga shpenzimet, por gjdo artist që eftojmë, ata hynë edhe interesohen për vendin tonë. Ullumtojmë, pa shumë. Edhe, dhe më thonë, pas atyre qmimeve të larta që i kanë, gjithmonë e gjejmë një mes. E shuaj që jemi... Pazore dhe aty, a? Edhe i meni, sigurisht me qmime më të arsyshme, dhe më të përbaluashme. Edhe pse dhe ato qmime janë mjaftë larta, po prapë se prapë për kundër sa është qmimi tyre, është një kombinimi mirë, a? Në bremja sotme, qëfar ka, sepse na e patëm të këngjarit e ditës e paralajmëruan paka shumë në pikat e shurta, apo duke qenë se e dinim që do t'ju kishim mësafir pas pak minutave, ju halëm juve ekskluzivitetin a të regonim për sonë të qëfar është planifiku. Pra sonë të do t'jetë grupi The Swingle Singers nga Anglia, nga Londra, të cilët do të performojnë këngë të ndryshme, vokale. Koncertit do të mbahet në Bogdani Polis, pra në katedralën në Tereza, sala përfuni katedralës, quhet Bogdani Polis, aty do të mbahet nga ora 8. Për atë desha dhe të pësku, ku janë bajt gjatë netëve të kaluar, ku janë bajt koncertet? Gjdo koncert kemi pa salat ndryshme, jemi mundu përshkak akustikës, përshkak ambientit pamjës, mi ju përshtatë dhe më thonë... Jeni të knasën me akustikën, me salën? Apo edhe vazhdo në këtë probleme dhe të kjo? Se është shumë interesant dhe jakështu një edhe mediona, pa tjetër një si prezentus këto, se gazetar, gjdo kush që përvjen nga ardi, gjithmonë ankesën kryesore për e kanë salën. Baleti, filharmonia, sigurisht. Edhe është e vështirë të improvizohet në salat të tila? Është shumë e vështirë. Unë e ceka dhe më herët kam 10 vjetë përvoj pune, dhe përvec se kemi pas koncerte në Kosovë, kemi mbajt edhe jashtë Kosovës. Më thonë, edhe aty kemi mujt me pas se sa është dalimi madhë me salave. Filharmonia, a ke qenë në Turqi tash me filharmonia? Jo, ka qenë vetëm orkestra. A, vetëm orkestra. Edhe ata thanë që dalën shumë muzika për shkak të salës edhe akustikës. Kushtet e pregaditjes, vendi pregaditjes, qëto që. Tek ne mungon edhe, më falë, se po ndërpej, tek ne mungon edhe sala ku ne ushtrojmë, se jo vetëm e koncertit. Dhe kur shkoni atje në një salë, është këtë pasaj të ndryshme. Ndryshemi ma për shkak akustikës, se nuk kemi mësu me atë akustik, por prap se prap për shtatemi gjithmonë. Isha duke dhe në që duket krejt grup tjetën, dështa, për shkak që ambientimi t'juja, po. Krejt tjetër, shumë e vërtet. Dhe kam bete dhe dy net pas kësaj sonte, apo jo? Po. Qëfar jam planën për shto dy net të tjera? Do ata 11, do tjetë sopranoja Arta Jashari, në të përcjelljen e pianistës Pranvera Hoxha Bryma. Gjithashtu në këtë mbrëmje do të ketë edhe disa instrumentes tjerë. Kjo mbrëmje do të mbahet në amfiteatrin e bibliotekës universitare, duke filluar nga ora 20. Data 11. Data 11, po. Përfundon me 11? Jo, dhe koncerti përmbyllës është me datën 12, ku do të performojnë kori Filharmonisë të Kosovës, në dirigjimin nga dirigjenti, kompozitori Erik Eshevac.
Do të me këtë do të përfundoj këtë edicion, apo jo? Do të jetë mirë, është plan, e tham në fillim të emisionit që janë 5 vite, kuptohet vetëm as viti duke bo përvoj kështu edhe matë madhe, është ideja ju që zgjeruat edhe ma shumë edhe në vitet e arshme, që të kjetë edhe ma shumë programe dhe të bëtë festivali edhe më i madhë se që është ashtë. Gjdo vit kemi shku të rritë më shumë e më shumë, gradualisht, edhe po shpresoj që edhe vitet në vazhdim do të mundohemi që të sjellim risi edhe më të mëdha se këto që kemi sjellur ndër këto 5 vite. Deha, duke qenë se je dhe me nxënëse, me student në kontakt edhe, sa është e rëndësishme të ketë, le të them, festivalet të tila për të zgjua akoma më shumë, le të them, edhe kurrëshjen, edhe interesimin e të rive për të marrë më muzikë të mirë fillë? Fatmirësisht në vendin tonë nuk po mungojnë më festivale të këti formati, përvec se joni, du më thonë, është i muzikës vokale, por në përgjithsi, festivalet të muzikës klasike nuk mungojnë. Nuk mungojnë, po. Kështu që kush dëshiron, mundet me gjithë vetën. Më duket se edhe publiku dhe audienca, si që tha dhe Edit, zohere më shumë po e përqafon, le dhe muzikën klasike, nuk është ma ajo tendenca që ka qenë vetëm kur ndodhë diçka e keqe me dëgju muzikë klasike, për ndryshe tashmë ka shumë që po e pëlqenë dhe shkojnë e dëgjojnë dhe kur organizonë edhe prej, le them, petën tenorëve, si që është Eram Laha, ose të tjerë të cilët, kanë zgjuar mjaft interesim dhe shpesoj që kjo të shkon edhe trite, sepse arti është në të mirën e të gjithve. Po shpresoj edhe unë, sepse me anë të artit edhe përfaqësohet edhe vendi. Pa i përfshi sportin e këto gjëra tjera. Gjitha, zinxhir duket kjo, kur ka sukses në njërën, pa tjetër edhe në tjetërën duhet kjetë. Mirë, të regom, e përmende që 10 vite je, po e them, kështu në skenë, në guptimin që ke në zënësa, po të regom, sa po ka talent e tritë? Nështëta, jo ndështëta po ti ajo që nga fillimi mundësh me po, edhe e përmende dhe interesimi që ka shtu ditë pas ditëve, ose vitë mas viti, po sa ka talent që mund është nështa me vërejt mas mirë i ti? Talenta ka shumë. Sa kom ledzu një pjesë që kanë rënë për fundim që këngëtarët, artistat e Ballkanit janë shumë të veçantë, më dhëmë përfshirë dhe vendin tonë, dhe në Kosovë ka shumë talenta, shumë. Dë t'jeshtë në mërëmjën e fundit, dhe të performash edhe te? Po, dhe t'jemë pra pjesë e kori, gjithashtu edhe soliste, një pjesës nga kompozitori që du të në dirigjoj. Ne përshvizun rastin me qenë se të kemi këto, e din që ke pasur dhe projektet e tjera dhe muzikës arkëtuse, ku është deja sot, apo po vazhdo në t'jeshtë e koncentruar vetëm të filharmonia dhe kore? Po pra, jam ma shumë e koncentruar nga kori, gjithashtu tash edhe kur bësh në anë, pak disa gjana dhe fillojnë me u ngushtu, në tonë obligimet e familjes, obligimi i punës. Po e shumë me djanën me angazhimin të vetas. Po, e ke rastin konkret. Po mundohë një kuptu. Po dhe për baba të është leta, sha? Shumë e vërtet. Ta kini parasysh, si e baba, nuk e di. Si dhe që djetë, mirë, një ftes për krejt qytetarët që në të nga pa, për me ardë, mi shiku këto ditë e fundit të koncertit. I ftoj pra të gjithë të interesuarit që të vinë të përcjelin këto koncertet që kanë bitë. Janë koncertet mjaft interesante dhe me solist shumë interesant që nuk do të na vije mundësia prapë që ti kemi ofër nesh. Kështu që juftoj të vini. është pa bileta, pra është hyrja falas, hyrja e lirë. Por e preferojmë që të bëhet rezervimi i ulësës për shkak që po ka raste që po mbesin këmpë, edhe pse jo ta ketë se cili ulësën e vetë. Sigurisht, edhe ta shijoj ashtu si shduhet, plotësisht. Mirë dhe ja, falemderit shumë sukses e ty edhe të gjithë atyre që jeni në organizim. Falemderit, ju me të presë edhe juve. Falemderit, shumë ishtë të knacit, presim edhe ty me projektet e tjera, herën tjetër që dvesh në studion tonë, flasim për një këngë të rejmë. Ishte knaci, falemderit. Falemderit gjithashtu. Ndërka që me një këngë do t'jemi në minutat në vazhdim, të këtejmi shumë shpejt me materialin e përgaditur edhe gjithashtu edhe me bisedën që ju a kemi paralajmruar. Është edhe ky një material që nga tregon se mosha është vetëm numër dhe jo të gjitha profesionet janë të lidhura më dhe mos me moshën. Sidomos, le themi, modelingu e ka atë përshtypjen se vetëm sa je e re, je në formë, mund të bësh punën e modeles, me gjitha të është vërtetuar e kundërta me një modele 91 vjeqare të cilën ka pasur rastin të fotografoj Fadil Berisha.
Kjo ka bërë që ajo të kthehet edhe një herë në vëmendjen e gjitha medjave, sigurisht edhe në vendin ton. Dhe ne kemi lidhur pikërisht edhe me atë gjyshën DJ që ta kemi vetëm pas pak në studion ton për të na rrëfyer edhe ajo eksperiencën e saj si DJ, ani pse është bërë gjyshe tash e disa vite. Megjithatë, shohim bashkë materialin e përgatitur nga Staronda. Dhe të dashur shikues, tashmë është koha që ta ftojmë Safirën që kemi paralajmëruar në fillim të emisionit. E tham qysh në fillim që do ta kemi një bisedë këtë interesante, për shkak edhe se ajo është një personazh shumë interesant, po flasim për Merita Slovinja Dragusha, e cila në Suedi atje ku edhe jeton, është edhe DJ dhe është madje mjaft e kërkuar në përmbrëmje të ndryshme muzikore. Dhe kryesisht aty ku ka shqiptar. Kështu që ajo do tjetë në studion tonë për të na rrëfyer më shumë për këtë pasionin e saj. Edhe gjithashtu do të kemi mundësi të mësojmë më shumë se kush është DJ Meri. Përshëndetje Meri. Mirë erdhe. Mirë se vjen. Përshëndetje. Faleminderit shumë. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Deri sa ju të ratoni, unë do ja ku marr edhe dorën, po më duket me dion kafe tash. Kështu që shumë të mirë na sjell. Faleminderit. Edhe si e? Mirë këndit. Kemi kohë kështu për pak se e di që kthehe shumë shpejt në Suedi. Jeton në Suedi apo jo? Po. Për sa vitesh jeton atje? 31 vite. 31 vite. Megjithatë kjo dëshira për muzikën shqipe duket se të ka përcjell apo jo? Po. Po si DJ, për sa kohë punon? Që 12 vite. 12 vite. Si a nisi? Asë dhe jazve. Ashtu, më gjithmonë jë mirë edhe me muzikë si e vogël, kërisha këto në Kosovë, me valzeme, me gjithmonë e këmë dosh muziken. Edhe tani atje që është gjithmonë jë mirë me fëmija, po me valtarë, me diçka gjithmonë. Edhe kështu që fillova me muziken, se e duhe dhe. Ajo që ka, sepse në fakt, edhe fakti që një grua është DJ, nuk është diçka shumë e zakonshme, po flasim në gjithë botën. Janë zakonisht burrat, me shkujt ata të cilët e kanë këtë profesion dhe janë më të rralla, sigurisht rastet. Kaq në trevat shqiptare janë shumë të rralla këto raste kur kemi DJ një zonjë. Por, edhe më e veçanë në rastin të ndër, se ju jeni një gjyshe. Ani pse, dukeni dhe besoj edhe me mosh jeni e re. Si ka qenë jeta jote? Është gjyshe e de. Po. Edhe atë bënë edhe ma të veçanë, apo? Po. Je gjyshe një mbejt se 5 vjeqare, apo jo? 3 vjeqare. 3 vjeqare. Tashë mosh 3 vjeqare. Po. Jeni martuar e re, si ka një sjeta jote, sepse duke shumë e re, në fakt, nuk është se lëmë për shtypjen e një gjyshe. Po, pak e re ju martu, në ashtë ta në atë kohën, kërë kom dalë, në kom dalë me dashërin, që në kanë dukalu, kemi dalë jashtë vendeve, jashtë Kosovës, edhe ta një kështu, me të më. Edhe kemi... Vitet 90 atëre, kemi dalë. Në Suedi, apo jo? Në Suedi e të një nga fillimi, apo tashin? Jo, kom vjetu 5 vite në Gjermoni, ku dy fëmija më dhe më kanë linë në Gjermoni. Edhe ta një vogla në Suedi. Pra ju i keni tre fëmija? Po, tre vajza i kam. Edhe përmendi që muzika ka qenë gjithmonë, le them, pasioni i juaj. Por, deri për para 13 vitesh, me qka jeni marë, për para se të kthejesh dhe të bënit muzikë? Po, në kom punu, pa kem shkollu në Suedi, kom rritë fëmit, edhe në kom pasë kërna në kjo obligime, me rritë fëmit. Edhe kështu e mirë me kurse, me sport pak, me shumë gjana. Gjithmonë me gjana ndryshme, se nuk rri gjithmonë një ko me meqë aty, po gjithmonë punoj një ko diçka dhe shkoj tjetër ka. Nuk rri gjithmonë veç me një vend, po me një vend, se s'moj ashtu më duket. E mirë, si erdhi ideja për me u bo DJ? E kam fjallën që në kuptimin ke fillu në Kosovë, ke pas dëshirë kështu me dëgju muzikë si gjithë ne, po pas taj e ki bo edhe profesion, si ka lind ideja? Po, ideja u kam përshkak se une gjithmonë CD, atë USB, atë i kom marrë vetë, i kom qitë, ka kom do shkangë, për kur më kam vipë për kera, për shpeja, për nëjë fejës, që bëjë shumë familjarë, kështu. Edhe prej atë, tani kur shkishëm nëjë shësh një fejës dikon, hajtë merita gjithmonë une me këto muzikat e gjanat, edhe metë e gjashto. Të mbeti në dorë, ashtu si shtemë. Po, metë në dorë dhe fillova një ditash, po filloj vetë me muzikë. Edhe që si ishte reagimi, le themi, familjarëve të tu, në momenti kur ju the që do e bësh punën e DJ-t, sepse është ajo, besoj, nuk e di se si është në Suedi, po besoj se edhe atje nuk është se janë shumë të zakonshme rastet kur një grua është DJ-a, po jo? Jo,
nuk është edhe atje, po sigur që di pak për shkak se e kanë di se më shpim konton me muzikë, me gjana, merë një zotë, CD-ja, USB-ja, të këto adën, të ankon një mirë me këto, edhe në fond që veç më kam po brava. Ku e koncentruar me muzikë më shumë? Kjoj besoj që qa ki qef me shumë më shumë, po e thamë kështo. Se besoj që DJ-t gjithmonë duhet të jenë të Merita vetëm pak zinxhirin nëse mundesh me largu prej mikrofonit, në anën tjetër, nëse duke që po pengosh. Në anën tjetër, besoj se është mirë. Po, është mirë. Pata pyetjen që për DJ-n nuk është e lehtë, duke di që ka këngë të reja gjithmonë. Po cila dëshira jote kështu edhe në cilin zhandër më shumë je e koncentruar? Unë, me qenë se unë e internacional muzikë shoj, nuk jam veç shqip në për festa shqiptare. Do me thonën, kam edhe festa të huja që shkoj, bëjnë gju arabe, apo suedeze, në gju tjetër. Do dhe që me pas fest internacionale, me lëshu gjitha gjuhë. Do të thonë. Për mu e fësatën, s'ka rëndësi, veç që shknaqën ata që ka ju pëlqenë, gjithmonë i pjesë me qka farë muzika keni qefë, që farë këngëtar, artista. Në thëtë i marë paka shumë edhe mendime. Po, i marë pak informatat, prej tyve që mësme thonë një si shka muzika e mirë, shumë gjithmonë i pjesë edhe qka nga një ma shumë, qka keni dëshirë mirë shumë ma shumë. Marë një farë listje, boj, për gjdo fest, për shumë, e dalaj ditë lindjen me, apo me një tjetër fest, një darë, së ma një kanadjegjë, apo një fest tjetër shka do të qëtë është, edhe një dalaj muzikat pak. Po duke qenë se audienca jote është, letem, edhe shqiptare, por janë edhe të huaj që i përmende, a mundesh me bojnë, letem, një krahasim, kush është më sevdali që themine, kush është më qejfli, prej popujve, për cilë të ke bo muzikë? Shqiptarë. Shqiptarë, zakonisht. Po me qenë se dhe suedesë, shumë e pëlqenë muzikën tonë, edhe kanë qefë me mësu valzimin tonë, se dhe mos të ponën e pëlqenë shumë. A po? Po. Edhe shumë janë të hareshme, kur vinë aty, mundon krejt hapat, që vazojmë na, thënë, s'ka ka zara, dhe në dhe fillojnë me valzu me neve, shumë knaqë me muzikë tonë. E ke vetëm këtë profesion? Do të jetohet me këtë profesion edhe në Suedi, edhe duke di që DJ tashmë në rëdet paguen shumë edhe ke mundësin që përmes këti profesioni me jetu mirë? Jo, këta e kam veç, që shtojnë si hobi. Hobi, a? Po, veç hobi, so kam fund tjera, edhe këtu me qesën Kosovë, një agencion e kam në hapën tash, edhe atje punoj. Për shiko se sa i ka hije, duke të se ke shumë të natyrshme, le theme, dhe performansën, sepse dhe ato punën e DJ-në duke se e shumë shumë me performansën, nuk është se mundësh me najtë. Jo, unë jam të ngonë, kënojnë, valzoj, ka njerë dalë, dasë morë të manetës, adin, dalë shumë, jam shumë pozitive, apo këptanë, këtë punë, këtë aspekt. A e mbalë me në performansën të ndëtë parë? Kur ka qenë, si ka qenë, qëfar ke ndjerë? Po, nuk i di, para pak, nuk u kona që i letë, përshka këse hera parë, adin, nuk di njerë se sa qështë dalën adha të knaqën, po në skenë, kështo. Po me qenë se mirë ka shku shumë. U ka ndikun pak, adin, kisha frikë, mos po më nalit diqka, po më prishet diqka, po këptan ishë, ajo ma shumë kisha frikë të teknika që përdorësha, se jo, kështu muzika dhe këto për shemëll, po mirë këm galua dhe aty, moj men ato. Sa shpesh ke angazhimet të tila? Gjdo javë. Gjdo javë, a? Në je koncentruar në një vend caktuar në Suedi, apo shkon aty ku ka kërkesa? Gjdo, shkoj edhe në Gjermonie, Norvegji, Zvicër. Mirë, si është reagimi familjes kur vendose me u bo DJ? Se kjo ka shumë rëndësia, po jo, dhe tash perceptimi, këto mbesa, vetëm sa e shtën kështu atë bukurinë e gjithë profesionit tëndë. Po si janë komendet kështu të familjarve, të kolegve atje? Shumë mirë. Pasi që me të vërtet është punë, nuk është edhe punë e letë, pa tjetë? Jo, e letë nuk është. Po gjithmonë, me një bravo jam, ku do që jam. Po ma pasyshe jam familja, jam shëshni, apo jam në i fest, apo gjithmonë kanë shumë respekt edhe bravo. Edhe jë shpirti festës, apo? Po, jam shpirti festës. Sëpse, në ka rastis me të pa dhe kam pa se sa me qefë dhe letem pa as një kompleks bësh pjesë e gjitho feste aty ku ndodhesh. Ke bashkëpunime me këngëtarë të cilët janë ku pas kohë edhe në vendet të ndryshme, në për Evropë. Bësh pjesë në mbrëmjeve të tila muzikore apo kur je vetëm ti? Ma shumë jam vetëm, përshkak se qashtu kam qef punë me punu, po ka dhe rase që kumë
bashkëpunu me ata, për shembull, një fest që kanë dashur dhe këngëtarë dhe DJ. E sidomos aty në Suedi që janë disa këngëtarë. Po mirë, ku ngalu, si cilë pjesën e vetë edhe. Sa je njohur në komunitetin shqiptar atje? Duja krejt, njohur. Do të thënë se pyesim ne një shqiptar në Suedi, në Gjermani, kush është DJ Meri, vetëse e dinë, të pak në kanë të shumë. Njojnë pjesë e gjithë në këndollë, në shtë anë një që së mund me mjoftë, po gjithë këshu mjojnë dhe zakonisht kër lypet një DJ në Suedi, e shatë tak gjithmonë, jamonë atë. Ka kërkesa në Kosovë, Miri? Po. Në Kosovë ke, po pëse i përmende edhe ndajat që bunë edhe të këvendi, jonë, ki kërkesa? Po, kam shumë, po nuk këm fillu në Kosovë. Pse? Nuk e di, nuk e di, se nuk e di, në shë pak paga, gjanat, senet, së di. Së përpaguat shumë, apo? Po, nuk po vlerësohet, po e thejme i kështu më mirë? Nuk po, edhe është problemi se këto do të me pazërimi, do të me pas krejt gjitha, do të me marrë tjetër, kur me oazu, apo me pagu, tani me shku, është një farë... E si është, si është në Suedi? U i kam gjithat mija. Gjithat jenë të uja? Komplet jam, po, s'kam nevoj kur gjithat mija. Pra ke investu shumë edhe në pjesën teknike, apo jo të profesionet? Po, ku të shkoj jam komplet, s'kam nevoj kur kur gjithat. Këto pa i se ti ketë gjitha vetëm për DJ? Jo, i kam edhe të kritë këto pa i se muzikorë që janë instrumentale, gjitha i kam me piano, me... Po pëse i mbanë? A dene dhe ato? Apo... Tarabukat edhe të ponin po, pianën jo pak t'i qka t'i këto, se duhe me mësua, po këpëta një koma për tamë, po me qenë se s'kam shumë ko, që ta pak këmë jetë mbraba me ato gjana, gitarën e adhuroj shtu si... Nuk e di, më përqenë. Cila muzikë ose cili këngëtarë përqenë? Po e thejmi në Kosovë, ose në Shqiptari, kështu. Ke ato, po e them, ato vlerësimet e juja për këngëtarët, pasi që DJ besëm, unë besëj faktikisht vetë. Që duhet me dëgju shumë. Po, duhet me dëgju shumë, edhe një kësisht normal që ka edhe një shijet vetën, edhe se cili ka atë identitetin e vetë si DJ, apo jo? Po, anë me qenë se... Nuk jam asë i tipi që veç kjo këngëtare që kjo këngë më bëllqenë. Mu në marrë diqka që ka e di që a mu i melëshu. Diqka që ka... Po kusht të bëllqenë shamull për artistave? Ne i kemi artista shumë të mirë. A këtë ndo një që... Preferum që të bëllqenë? Qoftë edhe për veti, ki qef me dëshu. Po. Talanti më bëllqenë. Barelia, a du më bëllqenë me do këngë me edhe me... Potpëri e live kështu që bon. E kështu këta tjertë, gjithë t'ingoj, po më vizim pak e pëlqek shumë kërë kënonë, ju limonin edhe e më pëlqenë e konizohë, të rëzën. Këtu jemi bashkë. Ndërku, kisha do ashtë me ditë, sa të shpesht a janë në letem ahengjët në Suedi, po edhe ndoshtë edhe në Gjermani ose Norvegji ku ke mundësi. Sa shpesh dhe sa kanë arsye atje për të mbledhe, për të festua, apo presin ndë një datë të caktuar, ndë një fest familjare, ose diçka të tila, apo gjenë arsye është që të bëjmë festa dhe të bëjmë bashkë komuniteti. Po më interesonë të di sa jenë të lidhur atje si komunitet shqiptarë. Shumë janë të lidhur në Suedi. Dhe konesh kur është festa dhe shove që vinë këngëtarë për i Kosovës, që i marrin janë shumë në tepër dhe bëtë një shumë një numëri madhë kur shkonë për me festu atje. Bojnë festa dhe më ka matë lira, apo këpëton, edhe bojnë për qef ka njerë festa, ditë lindje zakonisht kam shpesh, ditë lindje kështu. Numin ashta nuk është tepër i madhe, 100 vetë, po doj me pas DJ, që ato që janë e kallën edhe, s'na do të shumë. E në vendet e përmendit që shkënë në Gjermani dhe në vendet e tjera, është njëjtë edhe komuniteti shqiptarë, besej ne kjo arma më fort e jona, kështu që gjithmonë jemi bashkë, sidomos. Në të mirë dhe në të keqë. Zakonisht atje, përshemë, në e feste madhe, po më fillim, këmë bëshëm feste humanitare, unë ju mirë shumë e humanizëm, edhe këmë bëjmë shku përshemë në Zvicër, këmë bëhë fest, këmë gullu të holat, edhe këmë dërgu në Kosovë të njerë që i këmë dimu, për atje ma shumë këmë bëhë kështu festa. Këtë fundin këmë posë shumë thirje me shku atje në Amerike, këni, po nuk këmë dash me shku. Se mi aftonë se thuje jam shumë e zonë dhe do të zitë sa mujë për para ka njerë me më rezervu për me mujtë me më gjetë lirë. E kështu që... Sa fati që e kemi gjetur na? Nuk po kam ko shumë, ade mi edhe mundësi tjerve me shku i ashtë vendit, ashtë për momentin.
vetëm se dija më shumë. Është edhe në siguri edhe çështja e çenurit edhe familjare sigurisht. Po. Grua, nën, gjyshe. Sa ju merr kjo punë, sepse dije që festat janë natën kryesisht. Është e vështirë për juve? Kjo vështirë, po, vështirë, nuk është e lehtë se për shkak se zakonisht e na ka festa për shkak të 300 km me shku, më të pak në thjesht gati. Aty merr gati po 4 orë më vetëm shku. Tani pra sa filloj, deri në orën mbrëmje 1-2, derisa ndodh që ne kanë është e vështirë, Merita, është e vështirë kjo pjesë se dihet se DJ-t performojnë shumicën e kohës natën edhe po. Normalisht e përmendi mediana shumë mirë krahas familjes edhe obligimeve tjera, është e vështirë po. Për juve? Se di, ju më adaptu me këta, kuptoj me këtë jetë, ju më adaptu dhe di se kam si obligim, edhe kam shku me kry këta dhe nuk e marr ashtu me lodhi. Edhe përkrajem plëtsisht familje se kje. E kam përkrajem, po, gjithmonë, edhe s'kam pengesa, s'kam fjallë, s'kam probleme, kështu që e marr me zemë, shkoj kry që shdo, të vinë shpi, përshoj, ta ne di që të njësit përshoj edhe kështu. Sa ka ndryshu të qenuri DJ në mënyrën tënde të jetesës? Deri për para 13 vitesh, kur ke fillu me punën si DJ, ke qenë në person që ke dalë në për festa, ke qenë person që ke ndajt natën, jashtë, ke qenë person që ke pasu këtë stil të veshjes. Po. Të ka po qenë ndo një DJ ose ke pasu model të kënë nga DJ që ndoshta dhe të ka po përshtypje, ke mendu që të bësh si aj? Jo, në se më shku në basë asajna, po në gjithmo jem njeri i muzika, e adhuroj muzika, me qenë se dhe jam valtare, si koreografe, ku më shtrua tje dhe mite, kështu, gjithmo në adhuroj tje për muzikën, edhe kështu që më ka bo adën vetë më karda, jo kështu që du më konë DJ. E natyrshme, a? E natyrshme, po. Edhe shashtu ku më vazhdu. Pra, edhe mënyra jetesës e jotja ka qenë paka shumë kjo, apo jo? Po, se one këmë dollën pak meri, qërtojnë, mramje këmë dollë zakonisht me kolik punës, me shëshni, një për diskoteka, këmë pashtu me stel, normal që shtojnë këmë veç më herashua, shë këshua dhe njëri pak me qysh po vje moda, edhe ta një dikur u lodha ma me ato, apo këptan se sa është meri njëri ka qep me dollë pak me shëshni, me valzue, pak... Sa emi të moda dhe të të rinjet, përse që tash edhe si gjyshe ki perceptimin edhe ma ndryshe, sa, qëfar mendimi keni për tritë, qëftë edhe tritë shqiptarë atje në Suedi edhe në Kosovë, cilë është mendimi juj në këtë drejtim? Se di, disa më pëlqenë, po me qenë sonë nuk i pëlqenë shumë do stila femnor që veshën, ato absolutës më pëlqenë, që janë shumë hapën e me da, ato nuk më pëlqenë, është, mdo këtë është e tepër. Po, për ndryshe, në Kosovë veshën bukër, adën, sidomos rinia ka një stilt mire, tash janë, dhe që është vedisumë shumë edhe, po di, po jetëse me kohën, besa ka njerë i shoqë edhe ma shumë për pare janë se jashtë, me do gjana. Po, më respekta, shumë mirë, më pëlqenë veshën që bojnë këto. Edhe kujdesi, edhe trajtimi që i bojnë vetës. Po. Besoj se je vetëdijshme që gjyshet, besoj edhe në Suedi dhe në vendet e tjera, edhe në vendin tonë sidomos, nuk janë si duken kështu gjithmonë, apo jo? Kjo a bën diferencën për ty? Po, edhe së besoj kërë kërë që janë gjyshe, edhe unë e kam pas pikresh kështu reagimin. Edhe unë deri në emision nuk besova, me Dianat ka ftuar, kështu që thash, kjo gjyshe nuk e besova. Edhe mu kërë më thamë, në duma që më bëshë ako. Krejda është d Kërë i thomë që jam gjyshe, kam minë më laj, jo, nona. E zësë përësën kërë kërësën. Jo. Êshtë e bënë, më palit, Miljona, e bënë matë veçantë kjo me të vërtet, të e di që pavarësisht sa njëri ju ka moshën vullnetit, ka mbajt edhe vullnetit vazhdanë të mbajt. Po, vullnetit edhe s'kam kompleks. Unë jam një person që e shoj jetën më ndryshe. Apo këptanë, unë e du me etu jetën e lirë, mira shto që shune kam dëshirë dhe mundësi. Unë nuk këmë bërna për tjerëve, apo këptonë se që ka flitët, apo këtu zë më ndërësojnë eqë, e kam jetën tem, familjen, edhe stilin tem që unë e adhuroj, edhe dheri sos kam ujtë kërkush, edhe me më thonë dhe qka se keqë, apo edhe me që stil që jam, që shtu jam shumë e knashtë, nina ma... Edhe pëse rejtje, familja, vetë se janë të mësu me ty, edhe je krejtë e zakonëshme për ta, po me gjitha të njerës të tjerë, dhe të ti përmende reagime që ndosha nuk e besoj moshën tënde, nuk e besoj në faktin që je në fëmijëve të rritur edhe aqë më shumë gjyshe. Po,
përveç dukjes, që duke shumë rinore, shumë tip sportiv, do të adia, je gjyshet pak të në rol në shtëpi, gjyshet nga ato që përkujdesesh për mbesën, kur, momenti kur ajo është e te, ose që lexon pralla, ose të tila ato pritshmëri që i kemi për gjyshet. Po, shumë. Ose alëshën muzike dhe ajo. Po, aden, një gjo që më ka pëlqy se mija me nuk më kanë gjoha eqë, absolut se dhe muzike në asgjana, mesa po. A po? Kam edhe shumë vete, nështë asë kumit që ka i bjen të panit, ka i bjen sintit, muzike që ka bëjon edhe ajo, edhe valzon të e për bukura. Unë e të në kohën kur t'jom, su e di mirëna me ata, apo e marë në shpe, edhe mas shumë të se e do muziken të e përa, i me bë, nani, danza muzike, su e dish ma shumë full. Edhe shkoj në ahinë në dhomë, edhe elshoj, merë mikrofonin, ajo ma kënë shpirtin. Aha, pra e paske përqu talentin të këtë besa. E kom bo si për vete pak. Mundet edhe mi pasu këtë pasion, besaj. Isha, shumë kam dëshira. Mirë, se përshkoj minuta shumë shpejt, a bojo me Diana, po më interesën e të qëja ke plan, ta bësh një bashkëpunim me ndë një këngëtar, me ndë një artist qëftë në Kosovë, qëftë edhe jashtë vendit tonë shambull, në Suedi, me ndë një shqiptar, me ndë një artist të huaj. Ke pas planet tila? E kom pas tash verës me një këngëtar në Gjermani që jeton. I kem dy videoklipe me ta, këto në Kosovë kem më realizu. Më pëtaja përvjen si Musafir, po Musafir, Shkova. O kona ja e para, dhe në dhe me qenë se kam ftesa shumë, po si kom dha mundësi përshkak se unë jam e gjithanshme, edhe nuk kam shumë kohë. Në më angazhu ashtë. Po më angazhu me shumë, me bashkëpunu me tjetër kam, po me besoj që me kohë edhe unë e filloj. Sa shpesh i në Kosovë? Po, ja, zdo javë, zdo di javë. Vjenë Kosovë? Po. Mirë shumë. Tash edhe besej edhe fillojnë programit e viti 3, edhe besej që dhe të kesh angazhime. Ditlindjet në malë në asë njerë? Jo, ditlindjet jo. Që që kjo parëci. Jam festat e nëntorit për para, pas taj viti 3, edhe kam e sigurim angazhime shumë atje. Mirë, mirë, falim diri shumë që ishe pjesë emisionit. Falim diri dhe për juve. Shumë suksese në punën tënde, edhe gjithashto të dëshirojmë suksese në karierë, edhe takuemi për sëria. Falim diri shumë, ishte knaci. Ishte knaci, shumë. Nërka që këtu me bisedën, në bashkë me DJ Merin, kemë arritur të këfundi emisionit edhe për ditën e sotme. Një ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, e ju vazhdoni të qëndroni me programin e Radio Televizion Kosovës, ne ju lëmë të kemë nesër në patë njëjtën kohë. Miru pafshim. Patë një mirë.